Përshëndetje miq të mi të dashur. Qysh përshëni, unë sot ju marr me një lokacion këtë ndryshe prej herave tjera. Sot kena mi bëu dosane shumë interesante, dovozitje ekstreme, po tham, nuk i di sa kom guxem, ama më nëjtë që kom i bëu ekstreme me këta motora, se motora e thuat. Kështu që ju keni marr me mua dhe keni më pa krejt çka kena më bëm. Jena ardh këtu te Offroad Prishtina, të cilët na kanë mikprit edhe kena më bëu shumë sene të bukura, kështu që e janë me neve. Une po ja nisi me u bu gati, i kena qëto dorza, edhe qitë mask i kena me varit, po a për Halloween, a për zdi shka është, nuk e di, a më na e qesim për punim. Normalisht duhet edhe tesha ekstra, normalisht duhet mi vesh teshat ekstra që i kanë këta djemë këtu, po që une nuk piveshe, se nuk pëdojnë a mi mbulu format trupore. E kemi i shtash? Mhm. Se ato kurorat na për filma. Edhe na i na gati. A i një gati? Kë ka dosh me myt? Ka dosh me myt qika? Jo, në nuk hypi ma kor. Kor ma nuk hypi. Kjo është ajo pjesa ku supozohet mi jap gazë dhe më bë... Ah! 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 O po! Nuk du me dek, se ma herët ke ka mët! Pra ke këshin të? Gëm, që më se prak ma ato hisë, se ma së vëtu së të më rinë koma e ti ma shtë. Me që këshin të që të? Me që të është të menojlë? Edhe që kjo është gozi. Gozi në qdo herë e njës këtë këtë ka dalë. Se si të jam shvejt që. Që këtë e njës ka doli, ka doli dhe ja përmi qërë rrëtë rrëtë. Momenti që e shetë që përderi ashtë kontrolit, heke kishtë në pitofi. Do më thonë me heke o me pishtujtë, no? Heke kom pishtujtë, me shtopre.
Me që kja me frenu, shuj? Në shtot gaz. Me e më bo me mes, mu me gaz shpejt vish me nal. Po, e ki ishe mi dozë që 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 jo me tura, ke ka po pak jem të e prejk. Po shko ke të botë graduatjes, dhe i sa di se të kata dole dhe shkoj sa shumë me qenë rrata. Bismillah. Ju dua, nëse vdes, ju dua. Unë jam e vdekur, unë e s'di që më ka rri. Jo shpejt! Mas, se qdo mujna murzu. Mujna murzu qdo. Shumë jetu më afru e zemër, largohu pak. A, që shpeshen e njerëz, ne jo me traumatizume, se kina bo shumë ride, kina vozit nga për mal, jena knoq, ata që dojnë adrenalin, e dojnë adrenalinën pa fund, ju së gjëroj me ardhë, për shkak që të natë këqia të pihekshi, edhe për relaksojshi, a më mu thonë drejtë nuk ka merë gjumi që tash, se për më do këtë si më më përkun djep, ju më tut tepër, nuk është si më tut, a më po knaq që definitivisht. Edhe për ndryshe, unë e këto e kam dyka me veti, shpat mushicën, i cili i posedan krejt këto dhe kam nga tregu ma gjithësht për këto. Kjo është shpati. Përshëndetje. Përshëndetje, si je. Ta është përdojna me folë, shta, më nga këna folë edhe. Po, më po hejtë shumë pak, po, piloj më dorat. Më përshëndetje shumë e dit, a vinë shumë njerës, edhe a vinë bashkë që si që kanë qef adrenalinën maksimum. A vinë që si që tuten. Keme loj, maraklit, motorra, ka që janë maraklit të mund që lypen adrenalinën, po ka dhe klient a kështu që s'kam vëzit asë njëherë, po, si, shumë shpejt, po. Po, që kështë të donë shpjetë rrugët.
Ata që ketë ka do një me myt atje. Shtu, s'ka ndodh as njëherë me klienta, ka ndodh nashta vet klienti t'u i bo qëto driftat, ka ndodh vet murdzu, kur na me klienta nuk i bojmë këto sene. Na s'ka ndodh me pos një rallë rëzik ashtu. Jo, qështu t'leta, vesh murdzu edhe mu qua pet. Kështu që kena pos rallës të ndryshme, po me klienta na nuk i preferujmë këto sene, se është pak e rëzikshme. Po normal, edhe disë në tamë në po. Sistemi që me vozit. Na ja u spjeguj na krejt klientave që shdojt me vozit motorin, detajisht atregoj na krejt. Da me juve kena pos qep pak me bo ma adrenalin. Fatkecësht në ndohë dhe... Fatkecësht në ndohë dhe që urdzum pak, po besoj që nuk i lëndu as ti. Mu knoqë që na knoqë. Jo! Jo, vish pak që të. Vish pak që të. Po besoj që... Përgjësi këna kalu mirë. Dhe me thonë zona ma preferu në është që kja momentale që tash e djeshtës. Po, tash, kush e din është se zona ma e mirë, se ta jep ma shumë adrenalinën për me bo ma shumë pak qështë drifta me motora, jo me shku dhej natë maksimumin që mënët më honë e tepër për... Dhe ke përës. Abden, mënët me ndodhë dhe qa e keqe, kështu që pak mujna me bo dhe qa. Bo mujna me bo dhe qina. Që i tregon njerëzve dhe i këshilloni qysh me vozite. Kështu, do më thonë, kjo sugjerohet edhe për njerëzit të cilet nuk dim, po fillimisht duhet me marrë mësim te ky i nderuari, për shkak që me ardhë donacione, për shkak që s'kam ditë me vozit, edhe me marrë me vozit me DAS. DAS automatikisht. A mu më pëlqej shumë, edhe që shë thash paraprakisht që ata që kanë shumë adrenalin, që dojnë me përjetu adrenalinën maksimum, ku gjithë ishën sanë tjera, shka ishë kjo, edhe le të vinë lirësht. Shka kimi o thonë a i sanë tjetër njerëzve? Unë po këmë qef ty me ta bo tash, edhe pse e të regove, po këmë qef me ta bo një pytje, qësh ke kalu, qësh ka qenë kjo eksperiencë për ty? Une, po bona tash dhe në pak në rolin e gazetarit. Okej, okay. Unë këmë kalu, jo, unë këmë kalu të i për mirë më pëqaj, se këmë posë qef me përjetu që të ndjesi që të tash, jënë që du adrenalinën edhe që kjo kënë jona për më të mirë atë që i këmë përjetu, me kalje këmë përjetu edhe që të, dhe më thonë, unë zdi tash ka përjetaj mua. Kështë që mënoj që e vizitoj prapë, me gjithë qatë, po veç me na vëzit pak ma ka dalë. Po, besaj edhe one, njëjtë si klientat edhe klientat si tish ashtë jënë knoqë, e kam posë njëjtën për shtypje, që shë thaj edhe te, tash se na i na qilë frikë, ju na qilë tash të në korrikë, vjeshtën vësa ja ka njëse me përjetu edhe na edhe klientat, po besaj që është shku shumë mirë, po knoqën edhe ata edhe na bashkë me klienta, dimrin asha ka muhon halë maj mirë, gjdo sezon që vjen... Shaka në po njerës në dimër këto? Në dimër... Nga posja, po vjen, është bërë, që shtat? Sklot. Oraj këto mos bërë sklot, për shkak që nuk mujnë me arë me vozit këto me motora. Që të rrugë këtë njëra në ngushta, vishë të rrugë këtë të mersësh, ozë që u lëkon shumë krej që shto dhe thaj shatë që të përfunde jeta jeme, se kësha thirë kërkon një lona jam anet, po shtu më gjallina. Kështu që unë ty të falenderoj shumë që na keni mikprit, kina ka lu te për edhe shpresoj që keni më posë sa më shumë klienta dhe gjithë që ka më shku te. Falenderit për të fjollë, falenderit edhe te që ke ardhë, po besoj që kena kalu shumë. Dhe shpresoj që të shimi herën tjetër. Na vazhdoj nga prapë, edhe pse jëmë të hutu në sfëdu munale, po du me vazhdu prapë. Që kjo të ajep ma shumë të ato që vesh të rhek ma shumë, nuk që të rmundoj, po vesh të rhek ma shumë për me i vëzit ma shumë motorat. E vërtjeti që në di. Na tash, po vazhdoj na, po i shëjojmë edhe do pomje tira që i kemë pomje të nalë këtë, ku duket komplet Prishtina, besoj që ato kam e të pëlqyer më shumë. Po valla, me gjithë jam ka presë se kalu më së nalë këtë më herë, di thesha o nalë, nuk u nalë ke. Pjesën e Prishtinës edhe më nxjerr do fotot mira. Okej, po bëmë gati pra po shkojmë. Faleminderit. Faleminderit. Oh, pse s'po kazan që jam zhyt? Jena zhyt pak, për shkak se këtu ka pas pak bald, nuk ka lidhje, mu ma kanë sugjeru mi vesh teshat ekstra që du të mi vesh, por nuk i kam dëgjuar dhe ja qëfar më kanë dodhur. Por, shqyqër, egzistojnë lavatricet edhe na i lojna teshat në lavatricet. Edhe hajdeni, të vazhdojmë. One normalisht jëmë të vëzit vetë, a më kësë di shau ka bënë qëto. Sone unë jëmë su me vëzit. Po lini me zujën në të vozit. Jo, falënderit. Jo. Unë e dija, mos po du me vozit vetë që m'ka du. Si tani një hypa adrenalina shumë dhe... Qysh? Jo, po, adin, s'po du me tut njerën. S'po du me tut njerën. Bye! Ku ka shka moj?
ja mirë. Po, shumë nice. Sigurisht që diçka më do të mirë. Unë jam këtu më ashtu do i marr me papamjen e Prishtinës. Mu për veti më kënaqe, ajri tepër i mirë, tepër i freskët. Jena bu pak me balt, po nuk ka lidhje, jo tregova që më tregun mi vesh teshat, po unë nuk i ngova, edhe ju më zhyt, po s'ka lidhje. Pret, oh. Edhe që shto që Prishtina. Pra ta që se din kjo është Prishtina. Imagino nësë ishim ratë që anej me motorra. Na kishim mujtë mësë më konë gjallë. Edhe shë që na ka mojtë motim një, na ka mojtë pak freskët. Edhe këna mujtë më dojtë shto pak mishë ju dhe këto pak ditë që na kanë metën në zeta. Edhe që shto. Po bujna na drifta, po bujna na qëse sene. U knoqa definitivisht tepër. U knoqa zia zërë që ka me thonë. Ku akon ma herët marë dhe mi provu në këto. Me hek krejt ato të keqtin, krejt energji negative. Sa bërtime në kombo, a i djali e din shaka e këprime e të bërtit. Që shpeshin e njerë që kjo është pjesa ma e bukra. E kësaj pjese që me ardhë me bo fata. Edhe pse jo kushtë dhe me bo drifta, me ardhë me kallë këtuhen. Kështu që për mu keni eksperiencë super e mirë dhe ja sugjeroj krejt dhe me ardhë. Ju thash para prakesht ato krejt keqtit, krejt energji negative e hekni. Edhe këno që qëto dhe shliroj. Kështu që unë ju përshëndes shumë, mua, edhe ju dua shumë. Edhe dua ta përshëndes Dion Makollin, i cili është për kujdesur të dukëm pa gangosat.